Mediat e shumta ndërkombëtare vazhdojnë të përflasin dhe komentojnë situatën, kur kancelari Olaf Scholz dhe shoqëruesit i detyruan të shtrihen për tokë nga shkaku i rrezikut të raketave gjatë qëndrimit në Izrael. Ndërkohë, lideri radikal Sheshel komentoi se ishte skenë e mirë dhe ai miron për shkak të sjelljes së ultimatumeve të Serbisë. Lideri i radikaleve të Serbisë në një emision televiziv ka deklaruar se kjo ishte një skenë shumë e bukur të shihet kancelari gjerman siç garavitet për tokë, sepse aeroplani i tij u evakua në aeroportin e Izraelit nga rreziku i sulmit me raketa. Në konstatimin u dhëheqësit se emisionit Irina Vukotiç, se mbase kjo nuk mund të jetë skenë e mirë për askënd, Sheshelu përgjigj se Scholz ka merituar këtë, e ka merituar për shkak të politikës së vet ndaj Serbisë vazhdimisht sillet me shantazhe. Dhe me disa ultimatuma që dërgon, më mirë të shihet se sa i shtrihet se sa të shihen civilet ashtu.